Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse rregulloni krevatin në mëngjes, kemi një lajm jo të mirë për ju. Shpesh thuhet se në mëngjes pasi të zgjoheni duhet të rregulloni shtratin tuaj. Dhe kjo është një nga mënyrat më të adaptuar zakone pozitive. Por ekspertët thonë se nuk duhet të veproni kështu. Para se të rregulloni duhet ta lini për rreth një orë për të larguar nxehtësinë e krijuar nga trupi. Për të larguar bakteret që janë grumbulluar gjatë gjumit. Pasi të zgjoheni hapni dritaren ose të paktën derën e dhomës në mënyrë që ajri të qarkullojë. Ekspertët thonë se nëse e rregulloni shtratin në mëngjes, do të kapni marimangat që janë grumbulluar gjatë natës. Kur flem natën, trupi ynë bëhet i ngrohtë dhe i djersitur dhe bëhet objektiv kryesor i këtyre sulmeve. Dhe më pas, ato lën sekrecione të cilat mund të shkaktojnë alergji dhe azm. Në vënd të kësaj, lërini të paktën për pako të pa përgatitur në mënyrë që ajri të qarkulloj dhe dieli të bjerë mbi të. Sa shpesh, duhet i lani i organët dhe qarqafët. Larja rrobave shtëpiake është shumë e nevojshme. Ekspertët thonë se mesatarisht, në një natë, gjumë në djersim 25 ml për orë, nga shtrati deri tek perdet, zbuloni se sa shpesh duhet i lani këto rroba shtëpiake. Mbulesa e krevatit. 1/3 e jetës tonë kalohet në gjumë dhe kjo do të thotë mjaft kohë, duke qënë se djersim shumë. Krijohet një mjedis i favorshëm për mikrobet dhe bakteret. Prandaj, për të mbajtur pastër shtratin dhe trupin tuaj, mbulesa duhet të lahen në 60 gradë një herë në javë. Një këshill është të mos të rregulloni shtratin në mëngjes duke i mbyllur mikrobet brenda. Hapni dritaren të ajrosë dhoma dhe të largohet lagështira. Peshqirët e tualetit. Nuk ka rëndësi se sa herë përdorni peshqirin, por dieni se është më i ndotur se sa mendoni. Ai shërben si eksofoliant se sa herë që fshim duart lëm një pjesë të lëkurës së vdekur në të. Ekspertët thonë se ato duhen larë në 60 gradë 2 ditë. Perdet e dushit ndoshta duhet të mendohen se ato lahen më shpesh kur lahemi vetë, por e keni gabim. Perdet e dushit duhet që të lahen një herë në muaj për të shmangur krijimin e mykut që është nga pasojat e lagështirës. Jastëkët. Një tjetër material i cili lihet pas dore janë jastëkët e gjumit. Duke mbajtur pastër ato, lëkurën do e keni më të pastër, flokët e pastër dhe do të mbani larg virozat. Jorganët. Larja e jorganëve është aq e rëndësishëm sa çarçafët. Pasi edhe çarçafët mbrojtës nuk do të thotë se shmangin mikrobet. Ato duhen larë çdo 3 muaj dhe mënyra më e lehtë për t'i larë është pastrimi kimik. Sa shpesh i ndërroni qarqafët, këllëfët dhe batanijet? Si pas specialistëve për një shëndet të mirë, është domosdoshme që të flesh, aq sa duhet dhe të flesh mirë. Po si pas tyre, gjërat më të rëndësishme për një gjumë të mirë dhe të rehatshëm janë, vëndi ku flem, dy sheku, 1/3 jetës tonë është gjumë, prandaj dy sheku nuk është objekti ku duhet kursyer. Një dyshek i mirë është ai që kur shtrihemi, na e mban gjithë trupin në të njëjtën linjë si të ishim, duke qëndruar në këmbë. Ai gjithmonë duhet provuar para blerjes
dhe duhet ndërruar çdo 10 vjet. Jastëku duhet të jetë fort dhe gjithashtu të mbaj peshën e kokës dhe i butë sa të ruaj formën naturale të qafës. Për ata që flenë në pozicionin e fetusit, tashmë në trej ka dhe jastëk në formë anësore. Qarqafët, më të mirë janë ata 100% pambuk. Sidomos për aftësinë e tyre përthithëse, por edhe për ndjesinë e këndshme që krijojnë në kontakt me lëkurën. Larja qarqafëve, jastëkëve, batanie apo këllëfit të dy shekut është po aqë rëndësishme jo vetëm për higjienën, por edhe për cilësinë e gjumit tuaj. Qarqafët dhe këllëfët e dy shekut të jastëkëve duhet që të lahen çdo javë, jastëkët 2-3 herë në vit, batanijet 1 herë në muaj. Dhe të gjitha shumë shpesh nëse keni qenë të sëmurë, vuani nga alergjit prej mikroorganizmave të pluhurit, djersitni shumë, apo keni zakonin e keq të hani në krevat dhe të flini me makiazh. Dhoma e gjumit duhet të jetë relaksuese që nga ngjyrat e murit, ndriçimet dhe deri tek mobilimi. Ngjyrat më të rekomanduara për muret e dhomës së gjumit janë ato pozitive dhe jo shumë të ndezura, si për shembull e gjelbra, bluja apo vjollca e errët. Duhet të jetë freskët. Një dhomë e ngrohur jo vetëm që krijon probleme me frymëmarrjen, por shkakton edhe makthe. Duhet të jetë izoluar nga zhurma dhe drita. Duhet të ketë nivelin e përditshëm të lagështirës që është 50%. Sa shpesh duhet të ndërroni këllëfin e jastëkut? Kjo është një pyetje që të gjithë na ka shkuar të paktën një herë në mendje. Duhet të dini që këllëfi i jastëkut është një folem mikrobesh. Aty akumulohen të gjitha papastërtitë e flokëve. Vaj, djersa, produktet e flokëve, hidratuesi apo kremi i natës. Prandaj e mira është që këllëfi të ndërrohet shpesh, sado strikte të jetë higjiena juaj. Perfekte do të ishte që këllëfi të ndërrohet çdo 2 ditë duke fjetur një herë nga njëra anë, një herë nga tjetra. Nëse ju duket e tepërt, mund ta ndërroni edhe më rrallë, por jo më pak se një herë në javë, nëse dëshironi që të mbani një higjien të mirë. Së paku 1/3 e jetës së njeriu kalon në shtrat. Padyshim ndryshimi i shpeshtë i qarqafëve është elbësor për të mos u sëmurur. Mikrobet dhe bakteret në fakt vazhdimisht e vënë sistemin ton imunitar në nësun. Çdo vit rreth 98 litra djersë lëshohen në shtrat, sidomos në verë, dhe lagështia i bën fletët habitat ideal për mikroorganizmat. Mbulesa përmban 4-17 lloje të ndryshme bakteresh të cilat vinë në kontakt me sistemin ton të frymëmarrjes. Gjithashtu sekrecionet e trupit, lagështira, pluhuri, qimet e kafshëve dhe pushi janë llojet e tjera të baktereve. Dhe sekrecionet trupore dhe bështyma gjatë kollitjes dhe të shtimës çojnë në grumbullimin e mikrobeve në krevat. Nëse prezenca e mikroorganizmave është tepruar, mund të ndodhin reaksione alergjike. Pasi këto baktere janë në kontakt të ngushtë me hundën dhe gojën gjatë të gjumit. Ta dini se edhe bizhama duhet të ndërrohen të paktën një herë në javë. Pra në përfundim të këtij artikulli, dalim në konkluzionin se duhet të jemi të vëmendshëm ndaj kujdesit të higjienës. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!